Përshëndetje sërish, si Klajda, për para se të japë të vendat përsa I përket edhe numërimit për kandidatët në të gjithë në 12 qarqet e vendit, në të gjitha grupet e numërimit, ku po vejon procesi numërimit për votën preferenciale, duat ju them ashtu siç kishim paralajmëruar, kishte paralajmëruar dhe komisioneri shtetëror, që për shkak të parregullsive të cilat kanë ndodhur gjatë ditës së votimit dhe gjatë ditëve të numërimit, tashmë kanë nisur edhe kërkesat në komisionin qendror të zgjedhjeve për t'u vënë në dispozicion pamjet filmikeve të qendrave të votimit, qendrave të numërimit të gjitha KZZ-ve. Fillimisht ka qenë prokuroria ajo SPAK, duhet të thënë që ka kërkuar për disa zona të caktuara të cilat dyshohej dhe kishte indicie se është kryer krim zgjedhor nga ana komisionit që ja ka kërkuar të pamje komisionin qendror të zgjedhjeve. Ndërkohë ditët e djeshme ka qenë Partia Demokratike e cila ka kërkuar të dhëna për të gjitha QV-t pamjet filmike për të gjitha QV-t për të gjitha grupet e numërimit KZZ-t të dhëna të nga pajisja për identifikimin elektronik dhe të dhënat e kryqëzuara për këto dy të fundit të Partia Demokratike duhet të presë pasi ende nuk kam një rezultat nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pasi në fundjavë pritet të kemi edhe një të kryqëzimin e të dhënave të gjitha këtyre pajisjeve pasi ende ditën e sotme dhe nesër të pritet që të bëhet edhe një trajnim I personave që do merren pikërisht me të gjitha materialet USB që do vinë nga KZZ dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të pajisjeve pe për të bërë kryqëzimin e të dhënave nëse ka pasur raste të votimit të shumëfishtë apo të votimit në disa qendra votimi apo ka pasur raste kur nuk ka votuar një person për në emër të tij apo për shkak se ka pasur të dhënat e gjeneralitetit e tij ka votuar. Kjo mbetet për të parë kur ti ketë kjo gjëzoja që më pas ja vendos pozicion dhe subjekteve politike. Ditën e sotme ka pasur nga Lëvizja Socialiste për Integrim një kërkesë sërish drejtuar komisionerit shtetëror zotit Ilirian Celibashi përsa e përket pikërisht siç kishte kërkesën Partia Demokratike, njëtën kërkesë kishte dhe LSI-a dhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim duhet të presë përsa e përket të dhënave të pajisjeve pe, por ndërkohë përsa e përket pamjeve filmike më mund t'i marrin, por zoti Celibashi do ta çlirojë këtë një dalje rreth orës 14:30 kur do ketë një dalje nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve. Ndërkohë një tjetër kërkesë sot ka ardhur nga komisariati numër 2 këtu në kryeqytet, I cili kërkon komisioneri shtetëror pamjet filmike për një zonë votimi këtu në kryeqytet përsa I përket pasi kanë dyshime të cilët kanë fotografuar votën dhe është një krim zgjedhor. Një kërkesë tjetër ka ardhur pikërisht nga një kandidate për deputete e Partisë Socialiste, zonja Ceremonela Felaj, e cila kërkon pamjet filmike të qendrave, të gjitha qendrave të grupeve të numërimit këtu në kryeqytet. Janë të paktën këto kërkesa të cilat deri më tani kanë ardhur këtu në Komisionin Qendror I Zgjedhjeve për t'ia vënë në dispozicion të gjitha subjekteve apo kandidatëve, por zoti Celibashi ka thënë ditën e djeshme që ne do t'ja vëmë dispozicion subjekteve zgjedhore, partive politike dhe pastaj partitë politike mund t'ja japin të gjithë kandidatëve, por më sa duke në zonën e rastit Fela nuk ka pasur mundësi t'i marrë nga partia e saj dhe për këtë arsye është drejtuar dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe kishte një sanksion të mundshëm që në rast se nuk ja jepnin partitë atëherë do ishte Komisioni Qendror I Zgjedhjeve të cilë do I vendose në dispozicion të gjitha pamjet filmike. Kuptojmë që tani është lufta e kemi thënë herë të tjera që është lufta brenda llojit, pasi të gjithë duan të dalin të marrin vota për të qenë deputet, dhe të gjithë duan që të kenë një mandat të sigurt dhe të kenë forcat e tyre, pozicionin e tyre në parti për shkak të votave preferenciale. Deri tani I vetmi qarku ku ka përfunduar të paktën sipas komisionit të qendror të zgjedhjeve është qarku I Kuksit dhe ku nuk do të kemi asmusi janë tre deputetë të dy nga Partia Demokratike dhe një nga Partia Socialiste, të cilët janë deputetë në bazë të votave nuk do të kemi një thyrje të hersit të paktën pasi nuk kanë marrë vota tre kandidatë kanë qenë në të gjitha subjektet zgjedhore si në Partinë Demokratike tre kandidatë ashtu në Partinë Socialiste deri tani nuk kanë marrë votat e nevojshme për të thyer hersin, kështu që këto tre deputetë do të jenë përfundimtarët në parlamentin e ri. Ndërkohë, dua t'i bëj një panoramë fillimisht në rang vendi, se kush janë politikanët më të votuar.
Nuk e kemi thënë që në fillim që të paktën zoti Rama dhe pse ja numëruar shumica e votave në Vlorë dhe prandaj edhe mund të ishte ky rezultat pasi Tirana po ecën më avash më ngadalë. Zoti Rama është më i votuari nga Partia Socialiste dhe nga të gjitha subjektet të zgjedhore në rang vendi me rreth 11.000 vota. Ndërkohë pas ti vjen Niko Peleshi drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Korçë me rreth 10.700 vota. Më pas vjen Taulant Balla, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste drejtuesi politik i kësaj force në qytetin në qarkun e Elbasanit me 9.500 vota. Më pas vjen Flamur Hoxha i Partisë Demokratike në Kukës. Është i vetmi të paktën në 500 rënditur në top 5 që është nga Partia Demokratike, edhe pse në Kukës ka përfunduar numërimi dhe ndoshta dhe kjo është dhe arsyeja për deri më tani ka më shumë vota nga Partia Demokratike, Alianca për Ndryshim, është zoti Hoxha i pari në listën e Kukësit, ndërkohë e pesta vjen Rama nga Partia Socialiste me rreth 8.976 vota, e cila ishte rënditur e dyta në qarkun e Dibrës nga Partia Socialiste. Ndërkohë dua të them të bëjmë dije edhe për cilët janë kandidatët të cilët kanë më pak vota. Të paktën deri tani është e merr dhe këtu kur orën Partia Socialiste për të paktën më pak të votuarit është Alban Xhelili i Partisë Socialiste, Jurgis Shqyrpja, me njëri ka 5 vota, tjetri ka 8 vota, ndërkohë Merita Bakiu nga Partia Demokratike, Klodiana Spahiu nga Partia Socialiste dhe Milva Ekonomi nga Partia Socialiste. Ajo çfarë bën përshtypje është në këto 500 më pak të votuar, 3 prej tyre janë vetëm në qarkun e Durrësit. Milva Ekonomi është e para e qarkut të Durrësit, por dua t'ju them që në Durrës ka më pak vota të numëruara, ndoshta edhe pritet të kesh zhvillim, por deri tani kjo është situata në rang vendi. Në Tiranë dua t'ju them që më falni, në Tiranë më të votuarit nga Partia Socialiste është Belinda Balluku dhe Fatmir Gjafaj, ndërkohë nga Partia Demokratike, Belin Këllishi dhe Lulzim Basha. Këto janë katër shamoj votuar nga dy subjektet më të mëdha në vend. Ndërkohë në Shkodër është Benet Beci nga Partia Socialiste dhe Paulin Stërka. Janë dy të pare të vinë nga mazhoranca, Tom Doshi vjen i treti. Si që kemi thonë, në qarkun e Shkodrës ishte surprizë Tom Doshi, cili mori dy mandate, dhe i katërti vjen Zef Hila nga Partia Demokratike. Ndërkohë i pesti vjen drejtuesi politik i këtij qarku, Elidon Bushati, por ajo çfarë duhet të kujtoj në Shkodër është drejtuesi politik, i Partisë Socialiste nuk ka arritur të marrë mandat dhe si që shihet dhe nga të dhënat dhe nga të gjitha votat preferenciale të cilat janë numëruar deri tani, nuk ka një vot masive për Ilir Beqe, drejtuesin politik të Partisë Socialiste, dhe është një nga rastet e vetme ku drejtuesi politik nuk ka marrë mandat. Ndërkohë kalojmë në Lezhë, nga partia i pari, duke u bazuar në të dyja partitë, është Eduard Ndreca që ka më shumë vota, rreth 3.800 vota. I dyti vjen Mark Marku i Partisë Demokratike, 3.700 vota, shumë afër me të parë, dhe ndërkohë më pas vjen Lindita Nikola nga Partia Socialiste me 3.300 vota, ndërkohë i katërti agron nga Gjykmarka i nga Partia Demokratike. Këtu do të themi që janë si Partia Socialiste dhe Partia Demokratike i kanë në katërshën të dy kandidatët të rënditur të parët, i kanë të parët dhe më shumë të votuarit nga qytetarët. Ndërkohë në Kukës, si që përmenda në fillim në rang vendi, Flamur Hoxha është më i votuari, jo vetëm në Kukës, por edhe në rang vendi nga Partia Demokratike, deri tani është më i votuar i Partisë Demokratike, më pas vjen e Partisë Socialiste me diferencë të madhe në vota, në krahasim me zotin Hoxha i rreth 4.000 vota, Zhgerta Duraku e Partisë Socialiste e vetmja deputete deri tani, të paktën dhe i vetëm deri tani, po Zhgerta Duraku është deputete e Partisë Socialiste pasi nuk mund të thyhet më në Kukës dhe i Jusuf Çelë i Partisë Demokratike. Ndërkohë në Korçë i pari është Niko Peleshi drejtuesi politik me mbi 10.000 vota, pastaj vjen Ervin Saliani me 5.561 vota, Bledion Albani, po nga Partia Demokratike, 5.451, dhe më pas vjen Olta Gjashka. Olta Gjashka, duhet t'i kujtoj që i ka punuar gjatë gjithë fushatës elektorale, për para fushatës elektorale në Dibër, pas u transferua në Korçë, por me sa duket ka marrë votat e mjaftueshme për jo vetëm për të qenë deputete, por edhe për të qenë një ndër më të votuarit në këtë qark. Në Gjirokastër vjen i pari
Ministri I Brendshëm Bledar Çuçi me 6528 vota, më pas vjen sërish kandidati I Partisë Socialiste Lajër Duraj dhe më pas vjen deputeti vetëm I të paktën deri në këtë moment Tritan Sheu I Partisë Demokratike dhe me sa duket deri në këtë moment të paktën sa janë numëruar nga votat preferenciale është pamundur të thyet hersi, kështu që deri tani këto janë deputetët të paktën të deri më tani të kuvendit të ri të parlamentit të ri. Në Fier kemi parë deri në pak momente më parë ka qenë zonja Linda Buxhili e para, por tashmë Rion Braçi pari I rënditur në listën e Partisë Socialiste kryeson me vota, ndërkohë sërish vjen e dyta e majorancës Linda Buxhili. Sajmir Korreshi vjen nga Partia Demokratike Lanca për ndryshim I treti më I votuar. Dhe surpriz Bujar Çela, deputet aktual I Partisë Socialiste, por edhe një nga më të votuarit, të paktën në rang qarku në Fier. Siç duket, dhe ndoshta edhe një gjë interesante, zoti Ruçi, I cili është edhe drejtuesi politik I këtij qarku I Partisë Socialiste, nuk ka marrë vota një vot masive për sa I përket qytetarëve apo preferencës së në këtë qark për ta pasur deputetë nëse nuk do të kishim rastin siç e kemi thënë herën se nëse zoti Fino do të ishte deputeti Partisë Socialiste tashmë nuk zoti Ruçi nuk do ta kishim deputet paktën deri në këtë moment si nga shpërndarja e mandateve ashtu edhe nga vota preferenciale. Elbasan kryeson zoti Taulant Balla, drejtuesi politik I rënditur i teti në qarkun e Elbasanit, por që tashmë ka marrë dhe votat preferenciale. Samira Salla është I dyti sërish I më I votuari nga Partia Socialiste dhe Dashnor Sula vjen nga Partia Demokratike me rreth 6800 vota. Këto janë edhe këtu shikojmë që sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike nuk është një ndër një më të votuarit në Elbasan, zoti Bardhi. Më pas shkojmë kalojmë në Durrës, ku do të themi që në Durrës ka më pak vota të numëruara se pasi ka filluar më vonesë të tjera, së qarqet e tjera. I pari nga votat të numëruara vjen Ilir Ndraxhi, ndërkohë Jurgis Qyrbia, pavarësisht se në rang vendi ishin të fundit, ndërkohë në qarkun e Durrës, ajo çfarë është interesante, zoti Rama vjen I pesti. 291. Kalojmë për të kaluar në Dibër, Aurora Mara jo vetëm më e votuar në qarkun e Dibrës, por edhe në rang vendi ishte një ndër më të votuarit. Pastaj nga Partia Demokratike nuk vjen drejtuesi politik I Demokratëve Lalmziu, por vjen Kreshnik Çollaku me rreth 5000 vota. Dhe më pas e treta vjen Durata Çupi, ndërkohë që Lalmziu vjen I katërt. Në Berat Blendi Klosi ka më shumë vota drejtuesi politik I cili mori mandatin në fund të procesit të numërimit, me atë ditën e sotme kemi parë edhe zonjën Kryemadhi I cili ka deklaruar se për 30 vota e ka marrë mandatin zotit Çela në Berat, por kjo mbetet për të parë se do ketë ankimim apo jo, por fakti është që zoti Klosi e ka marrë mandatin të paktën në shpërndarjen e mandateve e ka marrë mandatin në fund të procesit të numërimit, ndërkohë vota preferenciale ka shkuar drejt drejtuesit politik. Ndërkohë i dyti vjen Bardhyl Kollçaku, generali, pastaj vjen Asip Naçu dhe në fund I katërt të paktën në top katër vjen Tomor Alizoti, drejtuesi politik I Partisë Demokratike Alancës për ndryshim. Ndërkohë në Vlorë, me qarku I fundit I cili ka mbetur deri më tani, Edi Rama është I pari, me mbi po shkon rreth 11000 vota, pastaj vjen drejtuesi politik të paktën që është marrë me të gjithë fushat elektorale të Partisë Socialiste zoti Gjiknuri me rreth 5800 vota. Vullnet Sinaj nga Partia Socialiste, ndërkohë Bujar Leska në rang qarku ndërmjet dy partive është zoti Leska I cili ka rreth 5000 vota nga Partia Demokratike. Këto janë të dhëna të paktën për kandidatët të deri në këto momente. Kemi thënë në një lidhje të mëhershme së bashku si Klajda që zoti Rama do të pritet të zgjedh cili nga mandatet do të mbajë, nëse do të mbajë të Durrësit apo do të mbajë të Vlorës, pavarësisht se ai ka deklaruar se do të mbajë atë mandat I cili do më japë më shumë, do më dua më shumë dhe për ta përkthyer në gjuhën politike ai që do japë më shumë vota, deri tani duket që Vlora kryeson, gjithashtu dhe zonja Kryemadhi duhet të vendosë cilën nga mandatet duhet të mbajë, do mbajë Tiranën apo do mbajë Fierin, nëse do heq dorë nga Tirana I bie që në vend të zonjës Kryemadhi mandatin deputetit do ta marr Petrit Vasili, ndërkohë nëse zonja Kryemadhi do të ishte dorë nga mandati I Fierit, atëherë do të jetë Keti Mehmeta ajo e cila do të marrë mandatin në qarkun e Fierit. Ndërkohë
ajo është çfarë dua të them, të paktën nuk kam bërë një përmbledhje të deputetëve të cilët do të jenë në parlament nëse gjithmonë nuk thyhet herë sipas edhe e kam thënë ndonjëherë që është e pamundur që në qarqet e tjera të thyhet herë sipas nuk ka vota të mjaftueshme për të thyer herë sipas përveçse në kryeqytet dhe në kryeqytet kemi parë që edhe deputetët e Partisë Socialiste po kërkojnë dashme dhe të gjitha pamjet filmike që nga të grupeve të numërimit në nga Partia Socialiste të paktën deri më tani nëse do të ketë nëse do të jenë këta deputetët sipas shpërndarjes së mandateve të rezultateve që ka marrë në rang vendi I bie që në kuvendin e Shqipërisë do të jenë 22 figura të reja të cilat nuk kanë qenë deputet më parë të cilat do të hyjnë në parlament nga Partia Socialiste këto janë të paktën të dhënat deri në këtë moment për sa I përket procesit të numërimit dhe të gjithë procesit të pranimit të apo jo të rezultateve por ajo çfarë është sigurt deri në fund të këtij procesi I cili do të zgjas do të ketë shumë ankimime kushtoja tani gjithë puna do të bazohet mbi komisionin qendror të zgjedhjeve dhe përveçse ankimimeve do të ketë kërkesa për pamje filmike pasi jo vetëm që nga parti subjekte politike por edhe në rrjetet sociale kemi parë shumë raste të fotografuara të filmuara të komisionerëve të cilët bën shënime mbi fletët e votimit E qartë, Fiorel, të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt në studio, sigurisht në do të rilidhemi për të tjera lidhje dhe zhvillime.